Lëndrimi dhe Eliona u ulën për të folur qetësisht për një situatë që po i shqetësonte të dy, sjelljen e Klodit dhe keqkuptimet që kishin lindur rreth tij. Lëndrimi filloi të shpjegonte ndjenjat e veta, duke e pranuar se disa gjëra që i kishte thënë Klodit nga fillimi nuk ishin bërë për të tallur apo për të bërë lojë, por thjesht si një shprehje e mendimeve të tij. Ai theksoi se fjalët e tij ishin thjesht të sinqerta dhe nuk kishin pasur qëllim të krijonin konfuzion. Eliona e dëgjoi me vëmendje, duke kuptuar se shpesh herë gjërat interpretohen ndryshe nga mënyra si janë thënë. Lëndrimi shtoi se Klodi kishte marrë disa nga ato fjalë si të doj vetë, duke u përpjekur të japë kuptim sipas mënyrës së tij. Ai shprehu një pakënaqësi të lehtë, sepse kishte menduar se marrëdhënia mes tyre do të ishte më e thjeshtë, më e hapur, pa keqkuptime të panevojshme. Eliona reagoi duke treguar se gjithmonë kishte pasur dyshime se disa gjëra nuk po shkonin sipas pritshmërive të saj, por tani, duke dëgjuar lëndrimin, filloi të kuptonte që ndonjëherë njerëzit nuk janë gjithmonë siç duken. Po nuk qen ka ashtu djali siç mendoja, tha ajo me një ton reflektues. Ajo pranoi se ishte ndjerë e hutuar dhe ndonjëherë kishte bërë përfundime të nxituara, pa e njohur plotësisht qëndrimin dhe karakterin e Klodit. Biseda u shndërrua në një moment reflektimi, ku të dy filluan të kuptonin se Big Brother Kosova nuk është thjesht lojë e strategjive, por edhe test i perceptimeve dhe keqkuptimeve të zakonshme. Çdo fjalë ka peshën e vet, çdo interpretim mund të ndryshojë mënyrën si shihen njerëzit përreth. Lëndrimi dhe Eliona e kuptuan se për të ndërtuar një marrëdhënie të mirë me Klodin dhe me banorët e tjerë, duhet durim, vëmendje dhe komunikim i qartë. Në fund, ky moment u bë një mësim i vogël për të dy, se interpretimet e nxituara mund të krijojnë tensione të panevojshme, por edhe se dialogu dhe dëgjimi i sinqert mund të shpërbëjnë çdo keqkuptim. Biseda mes Lëndrimit dhe Elionës tregoi se, për te,